Homoseksualët, transgjinorët dhe shoqatat në mbrojtje të tyre kanë dalë në paradën e përditshme të majit. Ndryshe nga vite më parë, marshimi i LGBT-ve është zhvilluar në 13 maj, të njëjtën ditë me protestën e opozitës, por 2 orë më parë. Për këtë arsye, parakalimi i tyre nuk është zhvilluar përgjatë bulevardit, por me devijime. Të shoqëruar nga forca të shumta policie dhe grupi Shqiponja, përfaqësues të këtij grupimi kanë marshuar me biçikletë nga sheshi Nën Tereza për të kaluar në zonën e bllokut, deri pranë drejtorisë së policisë së Tiranës. Në kthim, komuniteti LGBTI ka parakaluar në këmbë. Gjatë marshimit nuk janë shënuar incidente. Homoseksualët kanë ndaluar para kryesisë së kuvendit duke kërkuar miratimin e ligjit për bashkëjetesën e personave me të njëjtën gjini. Plani i masave kundër diskriminimit ndaj komunitetit LGBT dhe janë dy draft ligje që akoma nuk po aprovohen në parlament, është ligji i njohjes së bashkëjetesave të të njëjtës sini dhe ligji për njohjen e personave transgjinor. Të drejtë për familje kanë të gjithë njerëzit, pavarësisht orientimit seksual apo identitetit gjinor. Parada është mbyllur para presidencës me hapjen e flamurit shumëngjyrësh, me përqafime dhe puthje mes tyre. Marshimi homoseksualve dhe transgjinorve u mbylli qetë, por nuk mungonin kureshtarët që nuk e fshehnin dot abin me sjelljet, veshjet dhe reagimet e tyre në rrugë.